Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Robat e mia nuk ishin kur kaq të bardha, derisa fqinja më tregoi këtë sekret se si t'i laja. Të gjitha dim që njolla të mishit dhe të verës në një këmish të bardhë janë ndoshta më të vështira për pastrim. Disa njolla janë aq të vështira, sa që detergjentët e pastruesit më të kushtueshëm nuk mund t'i heqin nga rrobat. Por çfarë duhet të bëjmë që t'i zhdukim ato? Për këtë mos u shqetësoni. Ka disa metoda për t'i larguar këto njolla lehtë dhe me njerë. Ato do i bëjnë rrobat tuaja të pastra dhe të bardha. Megjithatë, ndodh që produktet e kushtueshme që shpesh zbulohen në treg nuk mund të heqin njollat përveç se këtyre përbërësve të cilët mund t'i bëni vetë në shtëpi. Pavarësisht faktit, sa ato janë plot me kimikate kimike. Këtu ju japim një përgjigje për këtë dobësi. Dhe ju do t'i pastroni të gjitha njollat nga rrobat tuaja shumë thjesht përmes përfitimeve të këtyre metodave të lehtave mjedisore. Soda e bukës. Pregatit një përzierje me një gotë sodë buke dhe 4 litër ujë dhe futi një rrobat në të. Pak minuta më vonë, do t'jeni në gjendje të shihni rezultatet dhe ngjyrat natyrale të rrobave do të kthehen. Uthu dhe limon. Një përzierje mrekullueshme për pastrimin e rrobave, ajo që duhet të bëni është të shtoni pak uthu dhe lëng limoni në pastruesin e zakonshëm dhe pastaj t'i lani rrobat. Kjo përzierje është shumë efikase në heqjen e njollave, edhe pse ka një erë të fortë. Aspirina. Merrni një tas me ujë dhe shtoni 6 aspirina të grimcuara në të, dhe pastaj lini rrobat në këtë përzierje për rreth gjysmë ore. Pas kësaj lani rrobat me detergjent dhe zakonisht i lëni ato të pastrohen në lavatriçe. Dhe kur të shikoni rrobat tuaja do të jenë pa njolla, të pastra dhe plot me shkëlqim. Përbërësit e thjeshtë të shtëpiak mund të përdoren që veshjet tuaja të preferuara mos të marrin ngjyrë gri, të verdhë ose të zbehtë. Ne do zbulojmë në këtë video disa teknika shumë të mira për zbardhjen e rrobave me zbardhues natyral. Për heqjen e njollave, hidhni 2 litra ujë në një kazan dhe vendosini në sobë. Merrni 3 limona dhe shtrydhini lëngun. Hidhni edhe një lugë gjethe krip në ujë të nxehtë. Shtoni lëngun e limonit dhe 1/4 e kupës me detergjent rrobash. Lerni rrobat me ujë për rreth 40 minuta dhe më pas shpëlajeni për 2 ose 3 herë. Kjo teknikë është shumë e mirë për të hequr njollat e djersës në krah ose në jakë. Për zverdhjen e rrobave të bardha, hidhni një lugë gjethe me sodë buke direkt në rrobat e njollosura. Prisni një limon në gjysmë dhe fërkoni me të pjesën e njollosur. Lerni për 15 minuta dhe më pas lani rroba si zakonisht me ujë të ngrohtë. Kjo metodë përdoret shpesh për heqjen e njollave, sidomos atyre të verdha dhe bluzave të bardha. Mund të bëni edhe një pastë me sodë buke dhe lëng limoni dhe të aplikoni në pjesën e njollosur. Zbardhues natyral. Prisni 2 limona në feta dhe hidhni në një legen me ujë të nxehtë. Vendosini rrobat në lëng dhe i lini të njome me ujë për rreth 40 minuta. Pasi t'i fërkoni pak, i lini në makinën larse si zakonisht. Limonët shërbejnë si zbardhues natyral, pa i dëmtuar rrobat. Për larjen e veshjeve delikate, përzjeni 1/4 e kupës të detergjenti të rrobave me 1/4 e kupës me prodoksit hidrogeni dhe hidhni tek një legen me ujë të ngrohtë. Njomini mirë rrobat në të dhe i lini për 30 minuta, më pas i shpëlani si zakonisht. Për të ruajtur cilësinë e rrobave është e domosdoshme që të përdorni një detergjent, sidomos ato që janë në gjendje të mirë. Kjo teknikë është e mirë për larjen e rrobave delikate, pa pasur nevojë të fërkoni ato dhe të hiqni ngjyrat. Zbutës natyral për rrobat. Njomni rrobat për 40 minuta dhe i përzjeni me 4 kupa ujë dhe gjysmë kupe me uthull. Nëse doni të hiqni njollat e djersës, hidhni uthullun në pjesën e njollosur dhe fërkojeni me kujdes me një sapun. Uthulla e mollës nuk shërben vetëm për zbardhjen e rrobave, por edhe shërben si një zbutës natyral i rrobave duke dhënë atyre shkëlqimin e munguar. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Por si t'i mbani rrobat gjithmonë të bardha pa përdorur klor? Çdo gjë e bardhë pas disa kohësh fillon të zverdhet,
kështu që lind nevoja për të ditur disa marifete, se si të zbardhni rrobat ose pa përdorur produkte kimike të forta si klori. Të mbash ngjyrën e bardhë të gjallë zakonisht përfshin përdorimin e ilaçeve që shiten në dyqane, veçanërisht ato që përmbajnë zbardhues dhe pretendojnë të jenë zgjidhje më e mirë për rikuperimin e ngjyrës së bardhë të rrobat tuaja. E vërteta është se këto produkte e bëjnë mjaft mirë punën e tyre, prandaj duhet të përdoren në mënyrë për të lehtësuar dhe për të zbardhur rrobat. Por kimikata që ato përmbajnë nuk janë as pak të shëndetshme dhe gjithashtu mund të dëmtojnë mjedisin dhe mbi të gjitha shëndetin tonë. Për të shmangur ndonjë aksident në shtëpi me përdorimin e klorit dhe produkteve që përmbajnë atë, në këtë video do të ndajmë me ju disa nga truket për të pastruar rrobat tuaja dhe për të zbardhur ato në mënyrë më miqësore me mjedisin, duke përdorur produkte natyrale që mund t'i bani në shtëpi, për të hequr qafe njollat e zbardhura dhe për t'i rimarë tonin original të bardhë. Si t'i zbardhni rrobat e bardha? Uthulla e bardhë. Përveç të qenë një produkt i dobishëm për të hequr njollat dhe papastërtitë, uthulla e bardhë është shumë e mirë për plurat dhe ndihmon për të zbutur ato dhe për t'i dhënë atyre shkëlqimin e munguar. Bikarbonati sapunit. Kur një veshje e bardhë merr një ngjyrë të verdhë, kjo nuk shkakton vetëm si pasojë e njollave të djersës në pjesën e sqetullave, por edhe për faktorëve të tjerë. Në të tilla raste veshjet duhet të trajtohen me bikarbonat sapuni. Mjafton të aplikoni bikarbonatin në pjesën e zverdhur përpara se të kaloni atë në një proces të larjes. Mos harroni se për pastërtitë të akullt nevojiten temperatura të larta në larje. Lëngu i limonit. Shtoni lëngun e dy kokrave limoni me dy lugë kripe gjatë larjes së rrobave. Do të shikoni që përfundimi do të jetë i dukshëm dhe rrobat tuaja do të jenë më të bardha. Uji i oksigjenuar. Protoksidi hidrogjeni është një produkt i shkëlqyer për kujdesin e veshjeve të bardha, sepse nuk përmban klor. Hidhni gjysmë filxhani me 3% protoksid hidrogjeni në detergjentin tuaj normal. Gjithashtu mund ta hidhni këtë lëng direkt në njolla. Ja disa këshilla për të mbajtur rrobat tuaja të bardha. Veshjet e bardha kërkojnë kujdes të veçantë për të mbajtur ato në gjendje të mirë dhe në një ngjyrë të ndritshme. Nëse ngjyra juaj e preferuar është e bardhë kur bëhet fjala për rrobat që vishni, i kushtoni vëmendje këshillave të mëposhtme. Kushtojini vëmendje ujit që lani rrobat tuaja, sepse nëse nuk i plotson nevojat për të qenë i pastër, mund të kontribuojë në një ngjyrë të verdhë të rrobave, menjëherë sapo i keni larë ato. Për të shmangur ngjyrosjen e verdhë të rrobave, sigurohuni që të mos aplikoni parfum ose deodorant ose produkte të tjera që vinë në kontakt me rrobën tuaj. Zakonisht këto përfundojnë duke shkaktuar njolla të verdha, sidomos në veshje. Piquni të thani rrobat tuaja të bardha në diell, sepse rrezet ultravioc i ndihmojnë në mbajtjen e bardhësisë dhe duke ndihmuar që të qëndrojnë sa më të ndritshme. E bardha është ngjyrë e verës, pasi përcjell freski, pastërti dhe për më tepër nuk përthith rrezet e diellit, siç bëjnë ngjyrat më të errta. Plurat e lehta, linoja, pambuku, preferohen më së shumti. Por si një medalje dhe me atë dy anë, edhe e bardha ka një defekt, bëhet shumë më pis. Nëse nuk tregoni kujdesin e duhur për rrobat në këtë mënyrë, ngjyra e tyre do të zverdhet, gjë për të cilën askush nuk e do. Sekreti i rrobave bordë të bardha nuk qëndron te pluri i larës ose te detergjenti zbardhues, por tek ta përbërës natyral. Shtoni lëng limoni në larjen e rrobave me dorë. Duke shtuar një filxhan lëng limoni në ujin e nxehtë, ju do të arrini të keni rrobat të përsosura dhe të bardha. E mira është që t'i lini ato për disa orë dhe më pas t'i shpilanin dhe t'i thani në diell. Uthull e bardhë modhe në lavatriçe. Thjesht hidhni një filxhan me uthull të bardhë të distiluar në ciklin e shpëlarjes, sidomos atyre të rrobave të bardha, dhe ato do të shkëlqejnë. Kini kujdes që në lavatriçe të keni vetëm rroba në këtë ngjyrë, pra të keni vetëm rroba të bardha dhe asnjë ngjyrë tjetër ose nuancat e ngjyrave të tjera. Soda e bukës. Kjo metodë aplikohet përpara se rrobat të lahen në makinën larse. Në një leke hidhni ujë mjaftueshëm sa për të mbuluar rrobat e bardha dhe shtoni sodën e bukës rreth një gotë ose në varësi të ujit në legen. Lëni rrobat për disa orë dhe më pas lajini në lavatriçe. Provoni protoksidi hidrogjeni. Protoksidi hidrogjeni ka aftësi për të hequr njollat e ndryshme nga rrobat e bardha, si asnjë detergjent tjetër.
shtoni një gotë protoksidi hidrogeni në larjen e fundit dhe nuk do të keni nevojë për asgjë tjetër. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.